Ti marrim edhe një koment Jonidës që kemi në studio se ka dëshirë. Po, që ka dëshirë të përfshihet në bisedë. Jonida të pamë të përlotur për gjatë gjithë rrëfimit në fakt të doktorit. Shi sa i mirë që është Jonida. Është shumë e trisht kur një qenie që merr frymë si unë dhe ti edhe dhëm i dhëm si unë dhe ti të të kishtë trajtohet në këto lloj forme. Është akoma më e neveritshme që këto ngjarje të tilla të lejohen në mediat sociale. Është përgjegjësi e mediave sociale që këto skenat neveritshme të jo humane duhet goditen për mbajtja e tyre, duhet pezullohen, duhet bllokohen, sepse është përgjegjësia e tyre morale. Sidomos kur e bëjnë të rinjt, sepse thuhet të paktën të rinjt, ata kanë qenë adoleshentë dhe kanë postuar në rrjetet sociale Snapchat. Bën përshtypje që ka të rinj me kaq pak ndjenjë. Në fakt, të them të drejtën, jam dakord me Erkon që qeni ngjan zotit. Edhe ai fëmijë, edhe ai adoleshent, është pasqyrë e tregon një mjedis agresiv, një mjedis pa dashuri në cilin është rritur. Pra fëmijët të rinj të cilët e kanë filmuar. Është pikërisht ai mjedisi që ato janë rritur, pasqyrohet në sjelljet e tyre, pasqyrohet në këtë agresivitet të tyre. Te këta fëmijë nuk është mbjellur dashuria. Te këta fëmijë, një fëmijë abuzues është abuzuar më parë.